Hey guys, it's time for another surprise. Sot është radha për këtë crystal ball lucky pets from a Littlest pet shop. Qëndroni me ne dhe shikim të këndshëm. Okej, këtu thot që do mbledhim 15 surpriza nga ky crystal ball. Le ta hapim këtu. Këtu kemi surprizën e parë. Gjithashtu kemi flyers and collector's guide. Let's see who we are getting. We've got some charms, little pets, charms. Le ta rrotullojmë, le të marrim surprizën tjetër. Këtu doli një surprizë. Ta shohim se kush është. Let's see who it is. E këtu kemi, let us show him foton. Këtu kemi Quint. Very nice. And his charm is Leaf. Dhe varsja e tij është Gjithja. Le ta rrotullojmë përsëri këtë top dhe opla! Erdhi surpriza tjetër. It's the other surprise. Let's see who she is. Oh, she's so cute. This is Frisia. Very, very cute. She's an octopus. And the diamond is her charm. Very nice. Let's put it aside and see what else we'll get. Keep turning it. Vazhdojmë të shohim se kush tjetër do zbulojmë. Ky është një lepurush. And his name is Trish. Emri I tij është Trish. He is ultra lucky. Wow. And his charm është një fjongo. Kjo është charmi I tij. Another cute one. Let's see kush do jetë bukuroshi tjetër. Këtu kemi një tjetër bukurosh. Ose bukuroshe, të cilën we're gonna open it right now. Let's find out who she is. This is Thea. And that's ultra lucky as well. Oh, very nice. She's also got a jewel. Let us show him nëse kemi përsëri, po. There's another one. Le ta hapim. Let's see who she is. Well, nga mbrapa duket si një mace. Po, është një mace vogël. It's a cat.
Le të shohim se si e ka emrin kjo macja. Kjo është thejnë. Macja quhet thane. Dhe her lucky charm janë putrat. Adorable. Let's see if there is more. There is one more. Let's see. Let us show him se kush është kjo. Është një dhelpër. That's a fox. Let us show him këtu. Kjo dhelpra këtu është Pipsi. Kjo këtu. Kjo është dhelpra Pipsi. Të gjitha kanë bubble head. Le të shohim nëse kemi përsëri. Përsëri doli dhe një tjetër. Got another one. It looks like a dog. Yes. Është një qen. Dhe emri I tij është Fetcher. Është ky bukuroshi këtu. And his lucky charm is a feather. Let's find feather. Super adorable, shumë I bukur. Mendoni se mund kemi përsëri surpriza? Më duket se surprizat mbaruan. Nuk kemi më surpriza. There is no more surprises. Let's see how many lucky pets we've got. Le të shohim se sa kafsh kemi mbledhur. Le t'i numërojmë së bashku. Let's count them together. 1, 2, 3, 4, 5, 6, and 7. We've got 7 lucky pets. Le t'i numërojmë. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ne kemi grumbulluar 7 lucky pets. Wow, vogëlush të dashur. Kjo ishte gjithçka kishim përgatitur për ju sot. Faleminderit që shikuat videon tonë dhe mos harroni të regjistroni këtu në funkidscollection.com për më shumë video të tjera me surpriza nga Littlest Pet Shop. Deri në videon tjetër, mirupafshim. Bye guys, we'll see you next video and don't forget to subscribe on funkidscollection.com for more Littlest Pet Shop Lucky Pets surprises. Bye, we'll see you next video.